Tash faleminderit Zotit si kena artet ton, shnoshe mirë, jena lull pak, por ja vlen. Ash diçka shumë, shumë e bukur, e shumë do me thonë se, për zonën ton, për mos me harru venet ku kena histori, kena të parë ton, që kanë jetu këtej. Edhe pse nuk jetojmë shumë njerëz këtu në zonën ton, tash, faleminderit Zotit për jush që keni ardhë edhe për i shumë njerëzve që kanë dashur të marrë, për dikush është jashtë shtetit, dikush s'ka mundësi për marrë. Në këtë mes shajt lutem edhe për ata. Lutem na për secilin prej nesh. Falenderojmë Zotin për bukuritë që i ka dhënë këtij vendit, për jetën, për të mirat. Edhe ti kërkojmë hirin Zotit që të na ndihmojnë e të na ruajnë në çdo situatë. Ka nevojë jeta jonë për Zotin, e fakti se keni dashur mishën e shajt, keni dashur që prifti të jetë këtu prezenca, ashtë se ju e doni Zotin, keni dëshirë që Zoti të jetë pjesë e jetës tuaj. Prandaj, tu je falenderu Zotin e tu i kërku mbrojtjen atij të fillojmë këtë mishë shajt. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit shajt. Amen. Hiri i Zotit ton Jezu Krishtit, dashnia e hyjit atë, dhe bashkimi i shpirtit shajt, kjoft me ju të gjithë. Dashtun vlazën e mutra, ti pranojmë katët tona, që të mund t'i kremtojmë dhe njësisht misteret e shajta. Po i rëfehem, hyju të gjithë pushteshëm, dhe juve o vlazën e mutra, se kam katënuar shumë, me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime, për fajntim, për fajntim, për matmalin fajntim, randaj poj përësitem se lumes mari, gjithë mund virgjër, të gjithë hengjëjve, shajtënve, dhe juve o blazën e mutra, që ti luteni për mua Zotit hyu ton, hyi gjithë pushtetëshëm pas të mshirë për ne, na i falë të mkatet tona, dhe na përcjellët në jetën e pasosun. O Zot ki mëshirë, o Krisht ki mëshirë, o Zot ki mëshirë, të lutemi. Ndiko, o Zot, po të lutemi hirin tëndë në zemrat tona, që gjithmonë të ruhemi nga të primet njerëzore, e të mund të jepemi menimin tënde, pas këshidhave qëllore, në për Krishtin, Zotin tun. Amen. Lexim prej librit të Ozeas profet. Kështu thot Zoti, hyj. Kthehu, o Izrael, të Zoti, hyjit. Faji yt që more me thua, bëni gati fjalet e lutjes, edhe ktheuni ka Zoti e na thoni. Na shlyej fajet, prano të mirën që mund të bëjmë, e do të kushtojmë frytin e buzëve tona. Asyria do të na shpëtojë. Kalit në shpinë nuk do t'i hipim, as do t'i thrasim me hynit tona. Veprat e duarve tona, sepse në ty bonjaku e gjenë më shiren. Do t'u ashëroj pabis në kërin, do t'i dua me bujari, sepse mu largua zemrimi për tyre. Vez do t'i jem për Izraelin, por si zamaku do t'u lullzoj, si cedri në Liban do t'i lëshej rënjet. Hapet e drejt do t'i shtri gemat, bukurin do t'i kënë të ullirit, era ati, er e Libanit, do t'i vinë të rinë në hien time. Do të bëjnë të përparoj gruri, por si vreshti, do të ngjallis verë të përmendër si vera Libanit. Efraimi, qka me idhuj të përbashkët, unë e vushtrej e kujdesen për të, unë si bredhi gjithmoni blertë, prej me e të vjen frytyt. Kush është i urt, ti marvesht këto, kush është i menqur, do t'i di këto, të drejta janë rrugët e Zotit, e të drejtët në për të ecin, ndërsa të këqit në to, marrin në thua, fjala e Zotit. Falenderojmë ju. O Zot, ti ke fjalet e jetës së pasosur. O Zot, ti ke fjalet e jetës së pasosur. Dëgjova një zë që se njihja, nga barra krahet ja qlirova, nga duart ja hoqa shpurtën, në ditë të vështirë më thire e unë të shpëtova. O Zot, ti ke fjalet e jetës së pasosur. O Zot, ti ke fjalet e jetës së pasosur. Të jam përgjigjur i fshehur në stuhi, të vura në prov të kuj i meribes. Dëgjo, populli im, dua të qërtoj, o si kur të me dëgjoje ti, o Izrael. O Zot, ti ke fjalet e jetës së pasosur.
O Zot, ti ke fjalët e jetës së Kosovës. Pran teje, tjetër Zot mos kesh, Zot të huaj mos adhuro, sepse unë Zoti jam hyjyt. Unë që të nëzora nga dheu Egjiptit. O Zot, ti ke fjalët e jetës së pasosur. O Zot, ti ke fjalët e jetës së pasosur. Për popullim se dëgjoj zërin tim, Izraeli nuk qenë në kujdes për mua, prandaj i lash në kurtësin e zemrës së tyre, le të jetojnë si u pëlqen atyre. O Zot, ti ke fjalët e jetës së pasosur. O Zot, ti ke fjalët e jetës së pasosur. Aleluja! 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 Fjala e hyjt është gjallë dhe vepruese, përshkon palcën dhe shqyrton ndjenjat dhe dëshirat e zemrës. Aleluja! Aleluja! Zoti qoft me ju. Leximi u ngjidhi shajt sipas Markut. Një nga skript që kishte dëgjuar ragatjen e tyne, duke pasë se Jezusi u përgjigj mirë, ju afrua dhe e pyeti: Cili urdhnim është i pari i gjitha urdhnimeve? Jezusi ju përgjigj: I pari është një gjë Izrael. Zoti i hyjt është një Zot i vetëm. Duje Zotin hyjn tënd me gjithë zemrën tënde, me gjithë mendjen tënde e me gjithë fuqinë tënde. Urdhni i dytë është: Duje të afërmin tënd, por si vetveten. Tjetër urdhër më të madh se këta nuk ka. Skribi u përgjigj: Mirë fortë mësues. U përgjigje ashtu siç është e vërteta. Ai është i vetmi e posti s'ka tjetër, të dush atë me gjithë zemër, me gjithë mendje, me gjithë fuqi, e të dush të afërmin tënd por si vetveten, vlen më shumë se të gjitha flitë shkumbimit e therorit. Jezusi, duke pa se u përgjigj me urti i tha, nuk je largë prej mretnisë së hyjt, dhe askush s'pati ma guxim të hyjë me të në ragatje. Fjala e Zotit. Lavdit e kjoft ty, o Krisht. Kjoft levdu Krishti. Dashtu vllazën e motra, kena një gju në leximin e parë, historinë e Izraelit. Se si Izraeli, tu i kenë se ishte rrugës për me shku në tokën e premtume, fillon e krijon Zotin të rrajshëm. Besoj, e dini, e keni bën katekizëm, nështë edhe e kujtoni disa prej jush. Një ndër hyjnit që Izraelit bajnë, krijojnë një viç arit, edhe fillojnë dhe adhurojnë, sepse Zotin që nuk e shohin, menojnë se i ka lanë vetëm. Edhe që thot Zotin? I thot ti, fidhove me ba hyni të rrenshme, e më harrove mu. E pranaj, Zot i thot këtheu, nuk ka rëndësi nëse ti më ke lanë mu, e rëndësish më ashtë mu këthy. Edhe besoj se cilin jetën e vetë, ka momente ku e mundet me lanë Zotin, e harron, vështirësit e botës, e situatat fështira, nështë ashkoj me zgjem zgjidhje, shpejta, por jo të drejta. Nështa kena gjanat e botës lidhen a pasunia, egoja, ato të ndime që se cili prej në shiko, e dikush bjen, Zoti thot këtheu. Pse? Se asgjat që ti të lidhesh, me asgjat që ti të lidhesh në këtë botë, nuk ka me ta rullum të rinë, s'ka me të ba një rritë plotë. Jam unë që jam i pari, mra pa vinë të të në gjanat tje. Nërsa në unë gjilë, këna një gju ajo që ka është për ne qendra e festun, urdhni maj malë, duje Zotin e duje të afërmin.
dashtëm vlazër e motra, sa e pasunit e mlaja ka populli jun, që fatkeqësisht janë të ju harru, por ka njerës prap që i majnë, e du të me falenderu Zotin për këtë. Ma për para, kur një njeri ka ardhen shtak, në një familje, i Zoti i shpis ka lan vedin keq, e rëpët i shpis i ka lan keq, që miku tjetë si në shpit vetë. Besa kur është dhanë, nuk ka pas dy fjalë. Mikpritja, besa, durimi, se sa dignitet ka pas njeri, asna nuk e dim sot. Digniteti i burrit edhe i grus, a ken në një dignitet pothuajse, jo pothuajse, shumë të naltë. Mos me thanë diçka hynore. Ndërsa sot e dim shumë mirë se si kena përfunuar. Prandaj fakti se vim këtu, na kthen mendje shumë gjana, shumë cilësitë mira të jashtëzakonshme që nështa krejt bota i dëshiron, por nuk i ka, e na i kena jena tu i harru. Jo, i bajmë vetëm vedit keq. Nëse nuk i majmë me fanatizëm, ato munen me na shkatru neve. Gjanat e botës munen me na shkatru neve. E nëse nuk majmë me fanatizëm, virtytet e të mirat që populli jo një ka. Qka na ndryshon me tjertë? Qa munë me i thanu nësët tjetrit? Nëse nuk i tham, jam prej kësaj zonet, kam këto të mira. E të gabime, kush nuk ka gabime? Kush nuk ka faje? Kush nuk ka mëkat? Nëjna të thirën, si që thotë Krishti, dujet zotin e dujet afërmin. Djalli dënë që na të fokuson na gjithë mund të gabimi. Gjithë mund të e keqja. Dikush që e ka ba një të keqe, s'ja harrojmë kur. E kjo nuk ashtë prej Zotit. Kjo ashtë prej djallit. Se gjithë kush ka drejt me keni lirë. Gjithë kush ka drejt mu këthy. Gjithë kush ka drejt mu falë. E nëse Zotin e falë, kush ja mund që s'po fali? E në momentin kur unë fali, liroj vedin pikës parit. Liroj edhe tjetrin. Pranaj, në këtë mishajt, tu i kujtu shumë gjanat mira që i kena marë prej familjes, i kena lësët. Ta falenderojmë Zotin si i kena. Mos njihna jashta botës, mos t'lidhena me shumë gjanat botës, sepse jena tu i pasi, ku jena tu i përfunu. Statistikat tregojnë se si sot nuk ke njerëz të pa lumtur, kur. S'kan kanë kur njerëzit ma të palumtur se sot. S'kan kanë kur njerëzit ma bosh se sot. E pra kanë gjithë shka. E na nëse vrapojmë me pas gjithë shka. E me lanë Zotin anash. Me lanë të mirat shpirtnore anash. Këna me përfunule në si tjertë. Edhe të falenderojmë Zotin për gjanat e mira që i këna marë prej familjes, prej njerëzve tonë. Gabimet, dëpsit, t'i lamë në një anë, se nuk na një mujnë as pak. Edhe t'i lutën a Zotit që t'i jetë gjithmonë me një, sot e në vazhdim. T'u i folë me Markun për këtë vend, shpresojmë që shpejt t'bajmë një simpozium për Shllakun, për këtë zonë, t'zjerrim në pa ata intelektual, ata njerëz, të mirë që kanë dalë prej kësaj zonet. Ato kohëna ku Shllaku, jo vetëm i ka një mu veriut, po krejtë Shqipnis. Të flasim për ata njerës që edhe sot kontribuojnë për ju, për venin, që janë shumë. Edhe të dim edhe historinë tonë, shumë prej në shkenarë, por nuk e din. Edhe besaj se nuk ashtë diçka e mirë mos me ditë për venin tanë, prej ka ke ardhë. E tu i ban këtë simpozium, shpresoj që dalin pa, edhe të ketë se cili prej në shëndor, ato të mira që ka kjo zonë, ato vlera që kanë dalë prej kësaj zonet, e din për ata njerës që kanë kontribu
jo vetëm më përpara, po vazhdojnë e kontribuojnë edhe sot. Tash, në këtë moment, kena me ofru buken e venen, atit tonë qëllor, ku do të bahen trupi e gjaku i Krishtit. Zoti vetë ka mu ba prezent këtu me trupin e gjakun e vetë, e se cili prej nesh ka me ken një, se cili prej nesh ka me ken para Zotit i njejtë. Nuk jena të ndryshëm, për Zotin jena të tanë të njejtë. Pra nej, ta falenderojmë Zotin për jetën tonë, për të mirat që na i kalanë, e ti kërkojmë hirin që ti e gjithmonë në qenër ti e të stunë. I bekum je ti o Zot, hy i gjithësis, prej i bujari sate e morëm buken që po ta kushtojmë. Ashtë fryti tokës dhe i punë se durve të njerëzve, do të bahet për ne buka jetës se pasosu. Kjoftë të bekuar Zoti i namshim. I bekum je ti o Zot, hy i gjithësis, prej i bujari sate e morëm venen që po ta kushtojmë. Ashtë fryti hardhis dhe i punë se durve të njerëzve, do të bahet për ne pije shpirtnore. Kjoftë të bekuar Zoti i namshim. Lutuni o vllazën e motra, që flija jeme dhe e juaja, të dale pëlqyesh me para hyjit, atit të gjithë pushtetshëm. Zoti e prano flijën për dobitë, ajo dalë për natë e lumturitë e emrit të ti, si edhe për dobinë tonë dhe të mbarë kishë së shëtë të shajtë. Priri o Zot, sytë të umbi dhuratat që po t'i kushtojmë, që të pëlqejnë ty edhe neve të na japin shpëtimin, ne për Krishtin, Zotin tonë. Zoti i kjoftë me ju, t'i lartësojmë zemrat, t'falenderojmë Zotin hyjin tonë. Për një mend ashtë punë e dajnë dhe e drejtë, ashtë detyre jona dhe burim shpëtimi, të t'levdojmë ty o Zot në çdo kohë, por sidomos të madhërojmë me hare në këtë kohë, kur u flijua Krishti Pashka jonë, dhe na mbron duke ndërmjetësuar përjetësisht para teje. Një herë i flijum, ma nuk vdes, një herë i vram, jeton për amshim. Prandaj njerëzimin e mbar botën, galdon me harenë e plot të pashkve, por edhe fuqit e epërme dhe pushtetet e ngjellore, e knojnë himnin e lavdisë sate, duke thanë, pa pushim. Shajt, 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 ash Zoti i hyj i gjithësisë, qielli e toka janë plot me lavdin tënde, Osana në lartësin qiellore. Bekuar kjoft ai që vjen në emër të Zotit, Osana në lartësin qiellore. Me të vërtet je shejt, o Zot, burim i çdo shejntrie. Ty pra po të lutemi, shejntroi këto dhurata me hirin e shpirtit tënd, që të bahen për ne korpi e gjaku i Zotit ton, Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori buken, të falenderoj, e theu, u adhan zanzve të vetë dhe tha, merni, e hani të gjithë prej këti, ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu, pasi u krye darka, mori edhe kelkur, për sëri të falenderoj, u adhan zanzve të vetë, dhe tha, merni, e pini të gjithë prej këti, ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së re dhe të amshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz, për faljen e mëkateve. Bajeni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fesë, kumtojmë vdekjen tënde o Zot,
shpallim gjallin tënde dhe presim ardhjen tënde me lumturi. Prandaj o Zot, duke e përkujtu vdekjen e ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para teje e të të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvujtni që shpirti i shajt të na bashkoj në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Letë të birë në mend, o Zot, për kishën tane, të shpërndamen katërante e botës, për sëse ndashni, bashk me papen ton Franceskun, me i peshkvin ton Angelon, dhe me gjithë klerin tëndë. Në këtë moment, të mendojmë se cili i prej nesh familjarë të ti të vdekun. Letë të birë në mend, edhe për vlezrit tane motrat tona, të cilët pushuan me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdiqën në mshirën tane, pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi, ki mshirë edhe për ne të gjithë, që të bami pjestar në jetën e pasosun, me Marin Virgjër, nanën e Zotit, me Shën Jozefin, fatin e saj, me shajtnit apostuje me të gjithë shajtnit, që gjithë herë të pëlqyen, që të madhërojnë dhe të lëvdojmë në për Jezu Krishtin, birin tëndë. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o aty i gjithë pushtetshëm, në bashkim me shpirtin shajt, të kjo vzdo ndere lavdi, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Ta shtanë bashkum si vlezën e motra, kapim dorën njëni tjetrit, e të thomë lutjen që vetë Krishti na ka mësu. Ati ju, që je në qiell, shajt në qoftë emrin, ardhë mbretëria jote, u ba fullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë, buken tonë të përditshme, jep na neve sot, ndjenaj ne fajet e mëkatet tona, si ndjem na fajtorët tanë, e mos na lën me ranë keq, po largona prej gjithë keq. Amen. Na liro, po të lutemi o Zot prej të gjitha të këqijave dhe për mirësin tane, na je paqe në ditët tona, e në sajtë mshirës sate, do të lirohemi për gjithmon prej mëkatit, e do të jemi të sigurt prej çdo turbullimi, duke prit shpresën e lume, ardhjen e shpëtimtarit ton, Jezu Krishtit. Ti o Zot je mbret, ti je i gjithë pushtetshëm, ti je i lumtur në mëshim. O Zot Jezu Krisht, ti u ke thënë apostujve të tu, po ju la paqen, po ju ja paqen teme. Mos i shiko mëkatet tona, por fenë e kishës sate, jepi asaj si pas vullnetit tënd, paqe dhe bashkim, ti që jeton e mretnon, në shekuj të shekujve. Paqja e Zotit, kjo vgjithmon me ju. Edhe me shpirtin tënd. Jepi ani njani tjetrit, shenjën e paqes. O qenë gjihyut, ti që shlyen me katët e botës, ki më shirë për ne. O qenë gjihyut, ti që shlyen me katët e botës, ki më shirë për ne. O qenë gjihyut, ti që shlyen me katët e botës, jep na paqën neve. Ja qenë gjihyut,
Ja i që i shlyen me katet e botës, lumata që janë të thirun në gostin e qengjit. O Zot, unë nuk jam i denjë që marë pjesë dhe zemë të ande, kurve në gjallë dhe me, me shpirtin dhe të shërë. Korpi i Krishtit. Korpi i Krishtit. Amen. Korpi i Krishtit. Korpi i Krishtit. Amen. Korpi i Krishtit. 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 Të lutemi. Po të lutemi, o Zot, që veprimi i fuqisë sate të përshkoj shpirtin dhe trupin ton, kështu që e çka morëm me kungim, të gëzojmë me shëlbimin e plot, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Para se me marë bekimin prej Zotit, të thona një lutje ati yn për tana ta njerëz të cilët kanë kalu në këtë vend, por nuk janë ma, për tana ta njerëz që janë të i kalu situatat vështira, për tana ta njerëz që kanë nevoj për Zotin. Këtu ka kanë kishe vjetër, edhe çdo vend ku ashtë kisha, ashtë vend i shajt. Pra nej me ndërmjetësin e Zotit ton Jezu Krishti tek Ati të lutena për ata. Ati ynë, që je në qiell, shajt në qoftë emri yt, ardhë menjëherë jote, u bë vullnetësia jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, jep na neve sot, ndje na i ne fajet e mëkatet tona, si ndje na fajtorë tanë, e mos na lënë mira në keq, por largo na prej që s'keq. Amen. Të falem Mari, hirë plotë e Zotin e ty, e bekume jemi qitha gratë, dhe i bekume ashtë fryti barku tanë Jezus, shajtja Mari në anajten Zot, luto për ne më katë nur, ta shenë fillë të mortës sonë. Amen. Kjoftë lumniatit e birit e shpirtit shenë. Zoti i kjoftë me ju. Ju e familje tuja, i bekoftë hy i gjithë pushtetshëm, Ati e biri e shpirti i shenjtë. Shpallim Krishtin me jetën tonë, shkojmë të jetojmë në paqë. Fale Maria, mbushur me hir, Zoti është me ty. Ti e bekuar mi të gjitha gratë, dhe i bekuar birit Jezus. Shajtja Maria, nana e të nëzot, lutu për ne më katarët, ta shë në fil të vdekje son. Amen, Maria, amen. Juni moftë.